Ça fait de droit à l'œil, collègue en dîme, il a été, mais il doit être guidé de moi. Tu s'a fait un peu de nuit, je ne sais pas, mais je l'ai dit, mais je suis sorti, même un collègue avec moi. Le collègue, ju falenderoj që jeni sot me ne dhe të gjithë vlerojmë që të kaloni sa më mirë. Maštane mi se, ali s jama ćao, ohlaždat
Thank you.
Ще Елізет Яцлюкна. Зой! Televizionit Syri Blu, atmosfera vazhdon ende, këtu kom edhe Hidajet e Miftarin, një këngëtare shumë e minjor, që ka një karjerë afër 30 vite. Dhe do të bëjmë një intervjist me Hidajetën, Hidajet e Misën avjen me intervjistën e Syri Blu. Kam krasin, falemderit që e njëson të këto, me gjithë atmosferën e bukur që e kemi, atmosferën edhe ma fantastike e keni bërë dhe jo. Faleminderit që s'na harroni, edhe në diaspor, jeni gjithmonë prezent. Këtu jena në diskotekën Atlantik dhe vllazit Vishaj. E kem një atmosferë po ave edhe vetë, se qush është. Unë s'po flasë ma shumë se këtu në jemë si me shku të shpia jeme, po gjithë kënë në Europë, gjithë i falenderoj gjithmonë për ftesat, për respektin, për gjithë shka. Me kongën në Nina Mirë, se jam rritë me kongën, e du, nuk është që e baj për fitim, asë për biznes, po kongën më ka rritë dhe e du. Kështë që unë kam knasin që jeni sonde ju televizion e Syri Blu, ju rëjë suksese, edhe falemderit ju jam shumë mirë njëse. Hida 30 vite karierë në muzikë. Pak marë kërë dëgjova zërin, thashë se zëri është prapë se prapë si një pushkë. Si e mbani këtë zërë kështë? Është vetë natyra. Faleminderit Zotit, është dhunti që lindë njëri me ato, nga që karriere me ka njësë. Qysh moshën 5 vjeqare, qysh ka egzistu Radio Televizioni i Prishtinës. Nuk e di as vetë, edhe e pi cigaren, edhe se di tona dzezat ja baj fytit, po nështë ta edhe njerës dhe publiki mirë e bandë vetëm, pa tjetër me kënu mirë, ose me dalë zoni pushkë, kur jemi një ambjent si këto,
që je respektu me njerës t'jepin jet. Edhe konga e ka me qef, shkon me... Lasëmi pak për karjerën e juaj. Do të thëtë që ka treja prej hitës në këtë moment? Konga marri që kam bo është tash vendit dashtën ku rrita. Është një kongë që kam kënu qysh fëmi. Tash e kam inqizu edhe pse ishë shumë ftoft në Kosovë. Janari. Nërsa pres me bo dhe dishka tjetër. Edhe sa vite do të mire të hida me muzik? Aty... Se di atër, gati është me kënu kongën ka dal-dal po vjen Prishtinja. Se nuk i kam mu 5 vjet, as 10, as 15. Ida, tash në fund të intervjisë, nuk kisha pas dëshirë t'ju shprehni një mesazh teleshikuesve të Radio Televizionit Syri Blu. Gjithë teleshikuesve televizionit Syri Blu, ju uroj kënaqësi gjatë transmetimeve që i transmetoni ju. I falenderoj shumë jo vetëm teleshikuesve televizionit juve, po gjithë bashkëdhetarët e mi, në diasporë, edhe në Kosovë gjithmonë për mbrëmjet e bukura, për kënaqësinë që më jepin si këngëtare. Kështu që çdo energji, çdo shpirt i kam stime, fal ju qoftë. Kur do ta kemi hidën musafirën në Radio Televizionin Syri Blu? Me shumë kënaqësi, sa të është e mundur. Kur të keni ju një termin të lirë, edhe unë do të jem te ju. Kam kënaqësinë me këngë ju. Teleshikues të nderuar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu kisha një këngëtare me një karrierë 30 vjeçare, e cila publikisht e shprehi tha se do të jem musafirën në Radio Televizionit Syri Blu, dhe unë personalisht do t'ju garantoj se në qovë se do t'i bëj ftesë dhe nuk do t'vjen, atëre do dal publikisht dhe do t'a dëmantoj atë premtim që i ka dhënë në Hida. Unë ju falenderoj shumë dhe mirë mbeqi. Tëre shikuse ndërruar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu ishim me Letën e intervistë, mirë po këtu kemi edhe pronar të ti lokalit mrekullueshëm, kemi vllazrit Vishaj Samien dhe Xenin këtu. Çfarë pas edhe për këtëve një pyetje t'ja bëj se si ndjeni sot në këtë atmosferë, spari Samien? Spari, përshëndes juve si televizionit TV Syri Blu, përshëndes Letën dhe falenderojmë shumë, cila ka gjetë kohë për më ardhë dhe me na po një atmosferë kështu si presheni ju. Ne kem kënaqësinë dhe i përshëndes gjithë mësafirët të cilët çdo vikend mundohen me bu atmosferën më të mirë se gjithmonë. Dhe i përshëndes ashtu edhe gjithë këngëtarët nga Kosova, si Afrimin dhe gjithë ata tjerë që kanë marrë pjesë këtu te na. Kem kënaqësinë për gjithë këtë staf që ka bashkëpunojmë na bashkë me ta. Këtu kisha pas dëshirë t'ja bëj edhe Xenit një pyetje se a keni vështirësi me do më thonë organizimin e këngëtarëve prej atje poshtit, pasi që kuptohet se do të thotë ka edhe probleme me viza, a keni vështirësi kështu për organizim? Që vështirësia është, po duhet t'ja lëmë kohës që edhe me mujtë me bashkëpunuar edhe më këngëtarë se edhe me pronarë. Vështirësia është, po tash për lëna kohës edhe pak në këngëtarë që bashkëpunojna kombinojnë edhe atë tash si me data, si qysh është punë atyne, qysh ju kombinojnë edhe atyne, po gjithmonë kina dorë shumë mirë dhe kina aftu këtorë në mesin tërë. Si është sjedhja musafirëve këtu në këtë diskotekë, Atlantik një diskotekë, shumë e mrekullueshme? Sjedhja musafirëve si të mos tash është shumë mirë, gjithmonë ka qenë mirë se vdalet dhe repikin e fundit. Edhe një pytje për Letën i kësha pasën se a ka vështërsi për vizën atje në vendin? Jo, nuk ka vështërsi në qovë se je pomenoj pagusi regullt i shtetit. Edhe me të vërtet na dështa fitojna, po si që kitë në bramje, si kur ahengje që i kemi në Kosovë, i deklarojmë dhe paguet atimi edhe atje. Nuk kemi vështërsi asnjëherë, unë për veti jo, nuk shtak
kolegët e mi ka mundësi edhe me pas disa prej tyve. Teleshikues të ndëruar të Radio Televizionit Syri Blu, pra kjo ishte intervista me Letën dhe me dy pronart këtu të kësaj diskoteke shumë të mrekullueshme Atlantik. Unë ju falenderoj dhe mirëmbëçi. Oh, yeah.
Teleshikues ndërruar të Radio Televizionit Syri Blu, këtu gjendemi në diskotekën Atlantik, që është pronë, do më thënë që ka pronarë Vllazrit Vishaj dhe Zenin, dhe këtu afërmeje kom Letën. Kësha pas dëshirë t'ja bëj disa pyetje Letës. Letës, si ndjeni sonë të jetë? Faleminderit për këtë intervistë që po më bëni, Syri Blu këtu në Zvicër, ju përshëndes gjithë juve. Unë gjithmonë edhe kam respekt edhe nderin që jam çdo herë në mesin e mërgimtarve, ku këtu jemi pra në klubin Atlantiku të Vllazrit Vishaj. Unë gjithmonë dina mirë, për arsye se puna jam është shumë me vlerë të madhe. Leta, të isha pas dëshirë të bëjë edhe një pytje rrëth këndimit këtu në Zvicër. Pse këndohë këtu ma shumë të lavaja? Tash shumë një pytje të shkurt, unë 2004 në hera parim konë Zvicër,
Edhe kur e marë për herë të parë, besoni edhe juve për ju të regoj, edhe gjitha atyvere që më ndjekin këto momente, o kanë unë probleme që atëherë s'kom ditë alavan. Edhe jenë ka dukan me të vërtet që u thëshin talavan, mu vishin disa persona, ose disa orime thëshin këna talavan. Po me ko, me kalimin e kohës e kom su edhe vetë talavajnë. Në Zvicër nuk përkohet kur gjë tjetër për pos talavajës. Dëshira jotë është me të përmend ty, me ta përmend djalin, apo përgjësi familjen, ose shoqni nëse je me atë shoqni ofër aty ose në klub, pa marë për asy shku. Kënohet kjo talava është të ulip edhe nuk besoj që asë njëherë do del për trejtit. A këndon letat edhe tjera gjandrat muzikës? Qëta gjandrat i kënoj, unë e qyshe vogël kur jem kam, pe i moshës 11 vjeqare, kom kënu gjithë me qiftelia. Dhe jem kam ansamblim Jehona Dugagjinit, Klin, disa edin, edhe këtë, pomenoj këtë shoqar. Edhe me të vërtet çdo zhandër e kënoj. Po ato nëse kërkohet diçka ma te për pejme, nëse kërkohet talava e kënoj, nëse kërkohet popullore po, nëse diçka muzik let edhe ato, gjithsesi. Kur ka fillu leta të këndoj për herë të parë në karjerën e saj? Une kom fillu në klasën e 5. Aty, do më thonë, e kanë zblu talentin tim një arsimtari imi, o konë fisharmonik, edhe pe aty asë njëherë nuk më përshu duke këndu për mërgimtartë, për gjitha ta që e kanë dosht zonin tim, edhe vazhdoj edhe sot kënoj për ta. Qëfar projekte kanë të armen leta? Nuk kam qef shumë me përmëtu nga vetja, sepse nëse punon gjithmonë dihet që kime arrit shumë qka. Ka kurriku, do tjetë një videoklip, do tjetë edhe albumim për vitin 2016, do të ketë projekte, do të ketë vazhdimisht. A do të kemi letën në televizionin Syri Blu në një emision Diaspora Show? Pa tjetër, une sot nuk më qilu shumë e përgaditne me këtë intervist, po ju premtoj se po, pa tjetër. Për fund, letën një mesaj shkurt për televizionin e televizionin Syri Blu? Në këto momente, kush dhe që të nëndjek, dhe është zoti të kënë vetë shëndetë. Pa shëndet, nuk mujna me arritë për gjithë. Këj mesajë e më është i fëllu. Nëmën televizionit Syri Blu dhe nëmën qëtë të lishkuzë, unë ju falemderoj për intervjisën litë. Falemderit edhe juve. Oh!
të shikues të radio televizionit Syri Blu, atmosfera ende vazhdon. Jena duke dëgjuar letën duke kënduar, një këngë shumë prekse. Mi punë këtu kam edhe një musafir. Është një musafir që ka ardhën sonte këtu për të argëtuar dhe do të prezentoj vetën se kush është dhe si ndjetë sonte në këtë atmosferë. Përshëndetje, faleminderit shumë. Quhem Gafur Ahmeti, jetoj dhe veproj në kantonin Bazilan. Njohës i rrethonave këtu në këtë teren, po ashtu në mesin e shoqërisë. Shumë vikende qëllojmë që të jemi këtu. Falë Lëzërit Lishaj, të cilët përkujdesen për një program të larmishëm. Një shoqëri e gjërë, ndoshta edhe me tej kufive të kantonit Bazilan, e gjen një arkëtim mesin e një atmosfere të ngrohtë. Si ndjeni në këtë atmosferë të shumë ngrohtë, dhe më thonë, na jeni këtu, keni shoqëni, keni ashtë spontan, apo jeni kështu të tregut në frekuentim? Por neve jemi parimisht një shoqëri shumë e gjërë, por shumë ahengje që organizohen këtu me programe të larmishme, gjindemi si shpesh. Vlen teksohet se vëllezrit Vishaj përkujdesen për programet larmishme, duke në arktuar të gjithë dhe natyrisht në dritë kemi ende energjinë që kemi hapësirë se ku ta lëmë, po ndjehemi komod. Ku ani lirë, ku e kaloni? Me që jam, kam angazhime në lëmin e profesionit tim, ku ani lirë, gjatë vikendeve kalojmë këtu me shoqëri, më pastaj ka edhe aktivitete tjera me të cilat mirëmi, vlen teksohet se kemi ne edhe ambicie tjera. Pos aktimit të muzikës, kemi edhe ambicie tjera që ka hapësirë të veprojmë të gjithë. Mendoj që në përgjithësi ne kemi ende vullnetin të vërtetësur çdo lëmi, çdo kontest në veprojmë. Si njës, si shumë rrethanave, a është integrum komuniteti shqiptar këtu në Zvicër? Kujtoj që tashmë përballë organeve kompetente këtu dhe kulturës këtyre, gjenerata e dytë apo edhe e tretë, mendoj që e kanë dëshmuar mjaftueshëm që janë masë të integruar, duke arritur suksese në lëmi të ndryshme. Kujtoj që keni shumë emra që ju edhe veti njihni apo mund të keni dëgjuar nga mediat, po gjithsesi jemi të integruar. Po jetoj mes dy kulturave, duke qenë bardhë si dy kulturave. Unë nuk do t'ju lodhi më shumë, do të shkoni dhe do t'a vazhdoni atmosferën që është aty, nuk do t'ju ndërprej. Unë ju falenderoj në emër të televizionit Syri Blu dhe ju uroj një mbrëmje sa më të mirë. Faleminderit, ishte kënaqësi. T'jemi sa firë juaj i përkohshëm. Faleminderit.